kjo letra që t'është dhënë ty atë ditë. Po. Ja kishe dhënë dikujt tjetër. Jo, s'e kam marrë, e kam marrë tjetër kush. Vazhdo. E ka marrë dikur tjetër? Po. E ka përhap në përshpi dhe ka gris. Ka përhap në përshpi dhe ka gris, e kishim nga dhe. E kishim nga dhe. Okej. Momentin kur jam thënë shtriton atë, u mor letra. U shiku, ka qenë edhe Alexa mos gabofsha. Edhe ka lexu, edhe ka bo vëq, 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 e ka gris. E ka në marrë gjithë? Ha? E ka përhap në përshpi? Së të më dërëzu, ma e ka përhap, e ka përhap, sepse së kumë shku në me tregu me afon, ja u shkru. Ka qenë aty letra, ku e kumë lëmë. Nëjse, është marrë nga ti, gjithësi. Erdi sot, erdi sot. Nga ku shumë morën? Shko më morë nga onë? Letra. Letrën të kanë dhënë ty. Po, edhe? Po dhe, është marrë nga ti. Po, edhe ka qenë dollë aty, të e barda. Mirë, shka do me thonë kjo? Erdi sot, e dashura jote, pëlqim jote. Pëlqimi, falë, mos të keq kuptonë. Okej. Ndolli në borë, edhe jo mendon se gjunë shumë largë, po mos mundet me ngjujt. Vazhdo, okay. Edhe i tha Aleksi, qatë do të thëtë, jo, për një më mundesh mu lodhë, se më keni lodhë dhe mu. Va, dhe mu jeni të mlodhën maksimum, okay. Hajde. Jo veç si arrohë me të. Po. Për këtheja si që do me thanë, mos t'i pysi tjerët, me ngjujt mu kunja. Edhe? Okej? Okay? Mm-hmm. Shko të regoja si që do me thanë, se ndosht të se din. Edhe pse, ka me detyrë me atë regu mëna? Po, kemi detyrë se ma përmendi mu. E po mirë, që aty bojone që ta përmendi, ta përmendi aja aty. Okej. Ti thamë mund mësja përmend, apo shka? Si? Ti thamë mund mësja përmend, apo shka ti bojone? Përderi sa ta shdojnë ty, do të me majtë pak përgjësi për gjëna tuja. Vërdet? Përderi sa unë e marrë, edhe lo letrën aty, edhe shtrina, edhe ajo që otë, edhe eshe. Edhe ka drejta jo me marrë gjëna tuja migris. Mirë më shka ti bojone tash, a të kapna për një letër edhe t'ja nisi, edhe mos me qenë ajo, me qenë tjetër kush e merë edhe e grith letën, shka të bojone? Ka të zëti mu, që është unë s'po di, qështë kështë vepru të? Kështë kështë vepru unë? Pa. Këtë që po të themë në ty, kështë vepru? Pa, dhe që po thu gjunë larkë tash, ku po të me dalë, dhe shtë adina? Se gjunë larkë pra, më ndonë se më nga cëmën mu më ato fjallë. Po, mirë, më zësë për nga të smëshë e ti shkatë pas ka prejkë, që qëmë? Se letra shkru nga unë. Në regëm. Edhe... Këtë gjonat që po mundoni me bë... Cëllë gjonat? Këtë gjonat që po mundoni me bë... Cëllë gjonat? Këtë gjonat, Mergo, që po mundoni me bë... Jo. Mergo. Cëllë gjonat? Cëllë gjona se më të mdojë? Jo, nuk ke nevoj mu lodhë fare. Nuk ke nevoj mu lodhë fare, se të thash edhe më brëm. Paktën pëtije, pëtije së pres. As unë pëtije. Ngëm, ngëm. Paktën pëtije së pres, edhe të japë një fund së teme, sepse së përdu më në diskutu, as përdu që ti me netë kështu. Unë i kam dhenë që më brëm fund. Më bëtë qefi që kjo është, unë nuk e di shka ka pasë me dhonë fund. Më kunë me mujtë teme, kësaj teme, kësaj teme, kësaj teme, cëllës teme. Qëfar dolloj teme që mund të qenë rëtesh? Unë nuk e di shka ka pasë, nuk jam të kuptu asë, jam unë asë, marot mu. Qëfar dolloj gjëje që ka pasë mes nesh? Qëfar dolloj diskutimi, qëfar dolloj fjallë, qëfar dolloj... Asë së kunë ma herë që si kena dhonë fund na, nuk jam të të kuptu be jo, vëna, a jë më konë mirë që akum fol me ty? Unë diskutimeve me ty, po, jë konë shumë mirë. A jë më konë mirë që akum diskutu? Jë konë shumë mirë. Po, edhe unë kam konë shumë mirë kur kam fol me ty. Po, shka ka pas atë të punët? Diskutimeve me ty, i kam dhënë se jina të bëkë shu si është të përme veç tema mergo, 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 edhe po duket si kur kocat janë të uzi për... Po, nuk hynë atë mes që zhjem për qënë. Ta mund puna, edhe vetë e ka thonë, edhe kërkus po që ti me zërë, sepse e dina, mëse di që në tjertë edhe ja kena spjegu, po e dina unë edhe ti se qështë e kena diskutu këtim, edhe që e kena fojtë këtim, se qështë kena me leonën, edhe asë ma shumë, asë ma pak. Unë e qëketë se kuptoj, për shka ka me posë, janë të zi gocat për mergo, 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 qatë bajone që po thojnë e që janë të zi gocat mergo, mergo, mergo. Me atë që ta shëta nështë ta zdonë, po kër e kena lënë të jemën, që nga thonë normal, afrimitet nështë ta na i përqafim, normal që ka me ndodha, edhe vjen rast i ndodhë, dhe vë që me t'i përmësit cilë. Unë me ke di shka ka pas këtu mi dhonë fund kësoj teme që përdu, me gjithë se na i kena dhonë fund, i kena dhonë fund, që ose ti zdonë di shka mu me diskutimeve, qëfar diskutimeve? Që do dhe gjëje? Në regull, do me thonë zdo mu mirë me mu ti, as mirë në me ty, këtë në regullë, vishë në qëto hatër mbetjet e tua, ose qëto
që diskutum edhe edhe gjithë që kena diskutu pa këto, ta mundesh, a ka mundësi me lonë këto të ja, po. Cila këtë mbetje? Po, që ta? Më falë, gjithë kuruqove mbrom, kuruqove me flinë salon. Po, se kam nevoj për gjumë. Ma ka zonë arsien, pëse? Ke nevoj për gjumë. Edhe pëse pikrishtu në ku këna kumë pengisa, që kumë folën me zonë poshtë. Zdim me vëqëci. Zdi me vëqëci, une. Ti, ti. Në regull. Do me thonë, tjera herë ka pas qëci, une zdi me vëqëci. E ki shumë letin që fëse do në me alun dy këtë fajt. Jo, jo, i në mësu, sidomos me ty jo, se s'mun është i kurkon me desh, që fëse do në ti me qitë dikon keq, që fëse do në ti me qitë dikon keq, ose me alun fajt dikun, ti e s'jela e pëshjela e ale fajt. Po të di që me mërgimin ki pun, nuk i me tjerë të pun që i thu me a qitë fajt. Që fëse zdi me vuqetësijune, që fëse zdi me vuqetësijune, so që është e para natë, wow, që kam bu zhur, nuk është se ke hek edhe tjera nate shumë ma keqë që kam bu zhur, do me thonë kjo nuk, heqbile nuk të besoj që zdi me vuqetësi, se nuk jam i vetëm që zdi. Se që ke me ndu se më ka pengu? Përveç kësaj gjojë. Po ato po të aboj pytje, sepse pëse nuk pengoj tjera natë qëtë zhurma, po bashkë në qatë moment pengoj zhurma dhe ike, unë që këtë ku deshta më të abu me dije, për shka? Kam ikë dyherë, në faktës kam ikë veç. Kam ikë dyherë. Kur? Mbram. Mbram? Nuk e di sa arë ke ikë? Po jo dhe se di, se kam paqaron me i mikëshirë të këtë tjerë. Për deri sa thave ti, më thave mu. Oke, thash pëllujnë edhe pak edhe u qëtësumë. Thash, ti mund është me thonë shka të dushë. Kur këmë qenë zavend zbopë, shumë ma përpara, je kun ti e vetëme që je pengu me këto bilematë, bërënë, po bërënë që ka interesu, po u për ti. Edhe unë jëmë i vetëme që këmë qukë të dhe më me thonë se me të ketë, do me thonë, këmë diskutu e këmë thonë qëtësi, arsia o kona dhe dinë edhe vetë, që ti me përshumë.